Kufive e dim antarësimin në nisma tjera rajonale. Pusnota e ka fuqizu shtetin e Kosovës apo e ka dopsu pozitën e këtij shteti pas parasysh ato që shkruan në vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë? Po, besoj që ta them të vërtetën, tani do të hasim kundërshtim mendimeve, po e vërteta që është fusnota është një hap apo një drejtare drejt diplomacisë ndërkombëtare dhe drejt faktorizimit të Kosovës në aspektin ekonomik edhe politik, dhe dua të besoj që pajtohemi dhe mund të adresohet një pyetje, a kishte më pas Kosova partneritet apo një raport kontraktual me Bashkimin Evropian, po mos të kishte marrëveshje fusnotën dhe të nënshkruajë marrëveshjen për arsim stabilizim. Kam ndërruar që shumë e tepër sot mirë me fusnot, apo do të thotë skepticizmi për fusnot vjen nga ata që nuk e kanë shfrytëzuar mundësinë që aty ku janë të kontribuojnë për shtet, të paraqiten në mënyrë të denjë, të kemi projekte konkrete, të kemi argumente dhe vërtet me profesionalizëm të jemi ata që do të arsyetojmë dhe do ta mbrojmë Kosovën. Apo thoni që në shkrimi MSA-s pa fusnot s'kishte qenë mundshëm, a ju lexova drejt? Definitivisht kjo qëndron dhe dua të besoj se një arritura më e madhe ka qenë kjo. Mirë po, në aspektin ekonomik besoj që ka qenë një perspektivë re, por duhet të kuptohet që konfliktet për fusnotën tek kosovarët gjithmonë aludohet në raportet me Serbinë. E vërteta është që do të thotë një fusnotë e tillë është shumë më tepër produkt i 5 shtetit të Bashkimit Evropian që nuk kanë njohur Kosovën, dhe është dashur të gjendet një alternativë e cila vërtet do të hapë perspektivë që Kosova të jetë e pranishme në këto treva, mirë po duhet të kuptohet që në aspektin ekonomik ekzistojnë dokumente obligative, siç është certifikata e origjinës së mallit, siç është dokumenti i Agjencionit të Veterinës, siç është Euronishi, dhe në këtë drejtim besoj që pengesat kanë qenë minore apo fare, por besoj që është koha që Kosova duhet me çdo kusht të jetë e pranishme, është koha kur Kosova duhet të jetë e argumentuar dhe bindse, dhe ta shfrytëzojë çdo moment dhe çdo mundësi për ta promovuar shtetësinë e Kosovës, që besoj është e arritura më e madhe e botës shqiptare në shekullin e 21. Do t'ju mbaj live edhe pak, por do të kthehem në studio me një poentë të cilën e nisi Artani ma herët, edhe tha që marrëveshja edhe atëherë kur është nënshkru, është thënë që zbatohet përkohësisht. Thatë që për fjale qeverin Kurti mund ta mbajnë prej 2022-s e këtej, për shkak se buxheti 2022-s është i pari që kjo qeveri e vetë harton edhe me shumicën që e ka në kuvend e miraton. Pyetja është, a e shihni të mundshme largimin e fusnotës apo në momentin që Albin Kurti është ul aty ku është ul me atë name tag, deri kur ndron diçka, deri në marrëveshje përfundimtare me Serbinë, ajo është realiteti faktik? Pra,